ka kryer në Shqipëri në rast se vërtet ka mashtruar e, ka këtë hapësirë ligjore? Pa, pa diskutim që po. Domthon të mashtrosh shtetas shqiptar dhe t'ju marrësh atyre pasurinë në mënyrë të paligjshme është vepër penale dhe kushdo që e kryen këtë në territorin e Republikës së Shqipërisë, prokuroria është kompetente dhe do duhet të vepronte. Mora këto dy shembuj për të thënë që sikur vetëm kaq, për mos vazhduar më tutje pastaj me faktin që është pretenduar dhe ka të dhëna se nga qeveritarë shqiptar dhe kryeministri janë përdorur para për të korruptuar zyrtar dhe për t'i vendosur ata në një veprim parit paligjshme kundër opozitës shqiptare. Por nuk e thash këtë të parën për të mos u dukur thjesht politik në arsyetimin, po të marrë ato raste cilat kanë të bëjnë me direkt punën e prokurisë dhe të dhëna që ata duhet ta bënin të vepronte. Kini parasysh këtu që prokuroria ka nisë çështje, le të themi në rastin e zotit Basha, vetëm me kallëzimet e ose këto prononcimet e kundërshtarit politik. Pra, deklarimet publike të shtatit publik kanë përbër politik, kanë përbër bazën e prokurisë për të nisur hetimet në rastin e zotit Basha për lobimin që pa të filluar kria të rëtimet. Gjitha këto bëjnë të kuptosh ose lënë dyshimin e madh të kun bindjen, por ke shumë të tjerë sigurisht dyshimin, që prokuroria nuk po vepron në mënyrë të duke i trajtuar shtetasit në mënyrë të barabartë para ligjit, qofshin këta dhe figurat më të larta shtetërore. Kini parasysh që drejtësia italiane ndaj Berlusconit ka hapur qindra çështje. Dhe kjo ka shërbyer si për rastet kur mundet që zyrtari lart shtetëror të gjendet fajtor, por edhe për rastet kur ai gjendet i pafajshëm në mënyrë që të informohet publiku për të vërtetën. Kështu që në parim unë nuk kam një problem me faktin që prokuroria thret dhe bën hetime qoftë ndaj zotit Meta, qoftë ndaj kujdo tjetër, sepse është detyra e saj të duhet ta bëj, por duhet ta bëj duke reflektuar besueshmërinë ndaj publikut nëpërmjet transparencës dhe barazisë para ligjit për të gjithë shtetasisë shqiptar, kushdo qofshin ata. Dakord, po. Kjo merr tjetër kontekst pastaj kur nuk ka as edhe një